The Mirror prestigjioza britanike ka publikuar së fundmi një artikull ku bën me dije se punonjës britanik të institucioneve të bamirësisë do të udhëtojnë drejt Shqipërisë këtë javë. Në fokus të vizitës është emigrimi I qytetarëve shqiptar në përpjekje për të mësuar arsyet pse ka kaq shumë të rinj që rrezikojnë jetën duke shkuar me gomone drejt Britanisë së Madhe. Mediat britanike vijojnë të shkruajnë sërish për shqiptarët që udhëtojnë me gomone drejt shtetit ishullor. Prestigjioza britanike The Mirror ka publikuar së fundmi një artikull ku bën me dije se punonjës britanik të institucioneve të bamirësisë do të zbarkojnë në Shqipëri këtë javë. Në fokus të kësaj vizite, sipas të përditshmes britanike është emigrimi I qytetarëve shqiptar, në përpjekje për të mësuar arsyet pse ka kaq shumë të rinj që rrezikojnë jetën duke shkuar me gomone drejt Britanisë së Madhe. The Mirror shkruan se studiuesit nga fondacioni Sanctuary të udhëhequr nga Dr. Krish Kandia janë vendosur për një mision duke kërkuar të gjejë mënyra për të bindur të rinjt që të mos bëjnë udhëtimin e rrezikshëm, por pa I specifikuar ato në shkrim. Studiuesit do të tentojnë që të gjejnë mënyra për të ndihmuar zonat e varfra të vendit në mënyrë që të rinjt të shohin një të ardhme në Shqipëri. Referuar të dhënave, rreth 12.301 njerëz nga Shqipëria shkuan në Mbretërinë e Bashkuar me gomone përgjatë kanalit vitin e kaluar. Shumica e shqiptarëve kërkojnë azil dhe për këtë çështje është ndezur një debat mjaft I madh. Mijëra të rinj që kanë hyrë në sistemin e referimit të qeverisë, 90% thonë se janë viktima të skllavërisë moderne. Qeveria e Rishi Sunak ka hartuar një ligj të ri për emigrantët, të cilët nëse futen në Britaninë e Madhe në mënyrë ilegale, do t'i kthejnë brenda disa javësh në atdheun e tyre, ose në vende të treta, si Ruanda. Ndërkohë, emigrantëve të palishëm që kthehen, do t'ju ndalohet përgjithmonë hyrja në Britani. Një ligj I tillë prek edhe emigrantët shqiptar, të cilët shkojnë në Britani përmes rrugëve të palishme, kryesisht me gomone.